Faleminderit, zoti Kryetar! Nuk dua të hyj në debatin e procedurës së Parlamentit, nuk dua të bëj politikë me dhimbjet e pacientëve. Pak javë më parë kam pranuar një sfidë të madhe. Sfida nuk është vetëm sfidë e qeverisë dhe imja si ministre e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, por, mbi të gjitha, është sfida ime personale si mjeke, pasi e kam filluar karrierën time pikërisht në atë spital Onkologjik, pikërisht në atë spital ku këto ditë kam prekur çdo skutë, kam takuar pacientët, familjarët, mjekët, infermierët, sanitarët, pa zhurmë dhe pa media. Sfidat ekzistojnë dhe ne jemi duke vepruar. Vetëm 3 ditë më parë Këshilli Administrativ ka aprovuar rialokimin e një fondi prej 200 milionë lekësh për të adresuar zgjidhjen e nevojave urgjente me barna onkologjike në QSUT. Gjithashtu, me propozim të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, në projektbuxhetin e vitit 2026, që pritet të kalojë në Kuvend pas pak ditësh, vetëm për barnat onkologjike është akorduar buxhet i dedikuar prej 1 miliard lekësh. Kjo është një risi. Problemet nuk zgjidhen me retorikë politike apo duke luajtur me emocionet dhe dhimbjet e pacientëve, zgjidhen me dedikim, punë e bashkëpunim. Angazhimi im ka qenë dhe është i qartë: çdo pacient që vuan nga sëmundje onkologjike do të trajtohet me trajtimin e duhur, me protokollet bashkëkohore. Ky proces ka nisur, nuk ka kthim mbrapa. Faleminderit!